Përshëndetje Eljon, jam Anila Basha, të flas nga redaksia e News Bomb dhe News Sport. Dhe me këtë video selfie të uroj gëzuar të klindje me dhe 100. Jam Bledian Koka, jam moderator 24 të mëlejët për nga zemë, dhe 100 video të tjera dhe sukseset për të mëlejët. Eljon, unë jam Iliri. Unë jam Risa. Të uroj jetë gjatë dhe të lumtur. Gëzuar të klindje dhe 100. Eljon, urime ditë linjen, pas shpat dhe lumturin e jetë, me respekt nga Shkupi së matë Saqipi. Eljon, edhe 100 vitet e lumtura i kalofsh, të urojnë nga zemra Dava Gjergji. Eljon, përshëndetje, unë jam Përlat Shëqere, me rast në ditë linjës tënde e kam një urim personal për ty. Gëzuar, fat, mbarësi, lumturi, shëndet, pas njërën tënde, shumë urime për ty, Eljon. Jo, unë jam 5 Eljonin, kam një mesaj për Eljonin, urej. Jetë gjatë, pare, shëndet, lumëturi, njësim në rejë, pas gjithë kohën e Eljon. Kjurim, jënë special, vetëm për ti. Peace, dhe. Eljon, ditëlindja jote ka qënë është dhe do mbetet një ditë veçantë për mua. Daj përmes miqve nga fusha e medias dhe artit, zgjolla që të urojë këtë ditëlindje. Edhe një qipë, qofshi lumëtur, bashkë me anën, Juelin dhe kë e ke përzemë. Zotë i qofë me ty. Falënderit Zotit që më bëri dhuratë një vllasi.